zuka soar, kënd janë gojani edhe shabani e tishi, a fat qashtu Goja ju lumba blok A unge zuka mesh? Zuka është të unge lopis gjallë, pepis ketë lopa, durt kuj Pa të dorsë pas i vjeti ki di kop të qëta Dorsë ma jo, se kena kup kërkont, po dorsë ma kena pas shumë Pat bakshir la, bakshop Edhe bakshop pat Bravo, ta lavak si se edhe? Pai, vene, vene, po s'kena qarë, shka më bo Veshë në kam pëshu, kënd janë i Aktiv, aktiv, zjab, Duk shi pila vdol të bashkashu i pazeqe A dhe shi të pullover, pa e ti se Pa e më lo be si qinë që mja shu shak ish bo Puk, pullover me mung Ka zonë vloa qëfar vera ki posë se bugjovin e vetëm Po Qëfar vera ka posë, qëfar vera ki posë Sa dorsë pa? Vera kun për mërkulli edhe Ishala vazhdojnë që shutë në dorsë ma kemi posë bol Pra fërsisht? Pra fërsisht A për dhe mi ditë zumërin kërë mi shkruat Gërë më përbojnë Gërë për natë është në për Laja në për dorsma në për ANG Bravo i ka shabohet mës me thirë kjo ty mi marrë dhe ti nej pa Pështë që jemi e si njala në grep Shkoj të vjeci A shkoj të vjeci Qiptash për gënë zartë i Zvistras Pa du të pa usurë Akord kur vendoset mi anë gjitë orkestrës Ka që ja 12 vjetë Që ja 12 vjetë Qfarëm në tjerë keni pas dispozicion që keni diskutu Valla nuk e di heq Së ogu zuk me bo pytje Po, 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 që atë pjetë Ko marruve se pa 12 vjetë Po, a? Dume, ku im kone ne? Në shkat babes im kone? Ku për shkallë të e këpine? Me si ma shkallë E pusi Ani vishin Gocat moj lale lale Ka grika E pusi Qyqja kështu i plase I humur zemra Goce plotë maradze Qo aje disiplinu në s'ken? Pa tjetë që disiplinu A e këshyrë se ku më dhijë që ka kuktar që tuk mua tuk qyrë atë Tuk qyrë femna, jo, jo, bravo Jo që zgut, përveç që zgut zë epi grus, po edhe kështu të zbën me këshyrë Në kuban pra se njët ka thirë, t'ka bo mësafirt Darës përsa, po bëgjo Jo, cili e mërti? Pe kështë asu nga zuka ba kuka Pse rrini këzushëm që se keni bugjovin në orkestrë? Pse rrini këzushëm? Ta këshim pas bugjovin në orkestrë, i shkon nërë për ne, po... Zvjen, a? Mi thirë... Bugjov, ta gjeta i vanë punës, bugjov, baramonik të gëntjani, o kry! Bugjov! Ku omër? A di pse se marrën, besim, se bugjovi lëp shumë. Pa ku të kryet emisioni pa ta kallëzoj ty çmim Që pra nën bugjove më ardhë për qatë çmim Na i na shumësën Human vesh Jo se folte Jo se folte Sa e kështë pra nuk me fola Jo me se s'foli Shruje Shruj Më më me që të bën hor Qele më Më të nëzirim lajmë Me zbëzota Field vjen Kush? Field më të vjen E, bugjo Vete që atë Për tri dorsë pa, pidin Se erë Pasë të erë ma shumë sa që ki prit Unë e kongë në i të takonë qite Bota marë
Qinë herë të pësuj me shankën si i trend. Haki nuk gotën kryo shaskim. Se që është me të cilë? Muzika ma le. Me cilën muzikë, se në ti hajt? Lashate di kantare. Lashate mi kantare. Lashate mi kantare. Kantare. Hajt qukë se shanka nisu. Pa të marrë me pësuj me zuk. Lashate mi kantare. Una canzone. Piano piano. Lasciatemi cantare. Me la città te becken Facebook. Jo, jo, mami mu fort. Ani tu so kashi e sesh. Jo, ma kashi. Ina ta kom desh buzin, a kom qit kamera. A se dina? Me pash, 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 pash. Ti nes të bërë. Pash, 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 Hai, gliri hun, ta shaki me bo sa akum njall ka njall. Shkari me le, shkari me le. Moj dashnore, të qiko, pene mi. Ne po ta bëj podcastin tam me Bugjovin e me qita njerës që folin freestyle, kalzojnë ty, a kome ta ngu mu kush tyra dy gjafu. Se këtë jetën ton mi... Kome qëtimi qelu shqimore këtë radio. I plebija si selë bëshit. Bo një dhe e ndo... O të shqihore këtë rafisheli. Me një dhe herë mi thë natën e mirë, atë ka katër sa jo, ma ti thuj natën e mirë. Besa, alo. Jo, bësa, unë du më shku, Prishtin ka më shku. Alo, A një apë mërë që aty me kërë më stargjoj? Lekjerin! Merë kjerin, me sajle pët lidhë, ti me së dhërës, nuk shpenzon. Kjerin, a? Pëllë. Të zhohë ma të rejnë. A në ngrejnë? Pëllë, sot du. Qërtu. Bëllë, bëllë, me zamake. Bëllë, bëllë, me zamake. Sa te pashu bona me rake. Sa te pashu bosh me rake. Hej, gota! Shtyjësht ato më folën e sa! Remër se ka qipet e bro... Ato më folën, ato më lajtë! Hes pra burë, bërë! Shtyjësht! Ta pa të burë, bërë të këtë rëndi, hej! Të vrë të kryshë! Për një, dhe me shkoni! Shkoni se e kryvën punën të ebe! Për mi kryvën më lëni! Gjendë të vëni për të më lajtë! Dhe gjovi po! A një kush pi për zirë zukën dhe në shpesë se di rrugën! Po çfarë, më kushtoj. Çani më kryç, ai ka dhënë më parë, ai ka dhënë ai qesim para sa çel bi radio tonën na tra. Po valla. Po me misionin sot do më arzuka më na të kryt apo baj, hes po valla. Shë kërrej me valla, do më fol ajo, hes valla. Po dhe. Po ça. Musëm do këtë mal çka zuka. Mi çel bi radio tonën edhe mi anxhita di Xhakova, prej natën. Ço sto bën si kem të fuar dysh. Tash, pse edhe edhe ky koton darsëm ja afro, unë ju kam afro vet. Ju kam afro Zenit të ton. Si afro po bashish ti, për respekt. Po ne, ky ka do mi bë dallim. Edhe, hajde çert kemi ne pastru. Edhe po më shaka do. Dallimin. Po do. Po dhe shaka mira, ti shaka kamera. Sa ka dashë kamera. Hysh edhe. Shikus të ndëruar, unë e për veti shumë i kisha duar trokit, sidomos së Dainë dhe Bugjovin, është dy gjysi natës, dy t'i kanë ka gjellë të kusur vjeqe për rinë veç mira këtu juve. A qifti zukës të shkoni në shpi? Qukun, është... Dre edhe që të qara, për Bugjovi si nga my tjera. Ske do shtim që të drita. E dhe... E një fullet. Besim, që në të bërë mërë? Ishë pa të nëjë, se shabonë ti. A i një motëja? Pa lajna. Së në se bëtë dërlo kësu kretë. A po bua? Që i ka dole? Shë bëtë të pijet fullet. Kërë shtini? Kërë të pijet fullet. Kërë këtë të pëshpijat veta. Kërë shtini më hako në përzonë? Kërë të lidhë i fshisë të tyres që. E, Sef. Që.
Tu i natën mirë, dëgjoj. Natën e mirë. Edhe mirë poshtë. Natën e mirë boshit, si më ka i fshim trohat, shtymi që ato drita. Shtymi drita. Na foli mendar. Si më ka shku për shtik. Vazhdo, po më shku për shtik. Ka shkojnë më më shtik. Fëllë.